Një plagosje e rënë ndodhi mes ditën e së mërkurës në Durrës. Ngjarja ndodhi në lagje me numër 6, në një nga rrugët dytësore e njohur si zona pranë stadiumit. Dy burra mësohet se janë përfshirë në një konflikt mes tyre, i cili ka shkuar deri në përdorimin e mjetit prehës. Në lagje me numër 6, gjatë një konflikti për motive të dobta, shtetasi me inicialet R.L., 45 vjeç, dyshohet me probleme të shëndetit mendor, ka plagosur me mjet prehës thik shtetasi me inicialet V.P. rreth të 6 jetave. I plagosur i është dërguar me urgjencë në spitalin e qytetit dhe ndodhet në kujdesin e mjekëve, tha policia në një njoftim të shpërndar pas ngjarjes. Shërbimet e policisë pas marrjes së njoftimit brenda pak minutave kanë bërë të mundur kapjen dhe shoqërimin e shtetasit R.L. në komisariat për veprime të mëtejshme dhe po punohet për sqarimin e rrethanave të plota të kësaj ngjarje të rëndë.